Si I coptoi Rama trojet shqiptare pas takimit me Cipras në Londër. Sipas tij Edi Rama në samitin e vendeve të Ballkanit në Londër I coptoi sërish trojet shqiptare. Berisha citon kryeministrin grek Cipras I cili u shpreh për mediat se marrveshja e re I jep avantazhe vendit të tij në zonat e naftës dhe gazit. Ja reagimi plot I Sali Berishës. Kryeministri Cipras zhvesh cullak zografin e dytë. Të dashur miq, kryeministri Greqisë Cipras pohon publikisht marrveshjen e tij me zografin e dytë për coptimin e ri të trojeve shqiptare në Londër. Në këtë marrveshje Edvin Zografi I ka falur Greqisë një sipërfaqe prej 1200 km dhe fushat e gazit dhe naftës me triliona fuqi nafte dhe metër kub gazi. Për të kuptuar se çfarë përmban marrveshja e Londrës, mjafton të lexoni deklaratën e kryeministrit Cipras pas takimit me Zografin e dytë në Londër, në të cilën ai haptas flet për arritjen e një zgjidhje që ka të bëjë me përcaktimin e zonës ekonomike ekskluzive, një zgjidhje që I jep avantazhe anës greke, por unë dua të hyj në detaje. Mendoj se për çdo shqiptar që ndjen veten të tillë, këto fjalë nuk ka nevojë për asnjë koment. Por I kujtoj këtu se ministri I mbrojtjes I Greqisë ka deklaruar në media se me marrëveshjen e detit me Shqipërinë zmadhohet atdheu Greqia, kurse kryeministri Cipras deklaron se zgjidhja, marrëveshja I jep avantazh Greqisë në zonën ekskluzive ekonomike, pra në zonën e naftës dhe gazit. Edvin Kristaq Rama për të mbuluar aktin e shitjes dhe coptimit të dytë për karigjen e tij të trojeve shqiptare, ankohet në Bruxelles, se shqiptarët po e quajnë tralltar. Me këtë rast u bëj thirrje shqiptarëve të mos pranojnë me asnjë çmim marrëveshjen e fshehtë të Londrës Cipras, Zografi I dytë të coptimit të trojeve.